Dhjetra mijëra turistë që vizitojnë Korçën çdo vit maniten nga pjesët më të bukura të qytetit juglindor të Shqipërisë, Pazarin e Korçës. Pazari i Korçës është një nga objektet me vlera të rëndësishme historike, kulturore dhe artistike të qytetit të Korçës. Ai dallohet për planin e tij arkitektonik dhe urbanistik. Në të përfshihen ndërtime karakteristike me gur ose tulla. Ato shkojnë në harmoni dhe me rrugët e gjëra të shtruara me kaldrëm, këto tipike për Shqipërinë e shekullit të 19. Për shumë vite, Pazari i Korçës ka qenë një nga destinacionet kryesore të qytetit juglindor. Ai mblidhte tregtar, vizitor, zejtar nga i gjithë rajoni për të ekspozuar në një hapësirë qendrore të qytetit. Dyqanet ishin përgjithësisht 2 apo 3 katëshe. Në kompozimin e tyre ndikonte dhe lloji i zejeve. Në vitin 2015, Fondacioni Shqiptar ndërmori një projekt ambicioz të provuar më parë në zona të tjera të Shqipërisë, si në pedonalin e Shkodrës, Pazarin e Krujës apo pedonalin e Korçës. Qëllimi për ta kthyer edhe Pazarin e Korçës në një zonë të zhvillimit të turizmit dhe biznesit. Jurasisht tashmë Pazari i Korçës quhet Tit Korça. Ky projekt është zbatuar në 2 pjesë: rehabilitimi i ndërtesave dhe ndërhyrja në infrastrukturë, ndihma për bizneset nëpërmjet këshillimeve dhe granteve, si dhe krijimi e konsolidimi i shoqatës së bizneseve të zonës, që do të bashkëadministrojnë Pazarin e Korçës. Pas përfundimit u rehabilituan më shumë se 50 godina ekzistuese. Prej disa vitesh, Pazari i Korçës është kthyer një nga destinacionet më të rëndësishme në qytetin e Serenatave, po ashtu dhe për bizneset të cilët duan të gjejnë një vend të ri për të kryer aktivitetin e tyre. Këto janë jo pak edhe për korçarët dhe turistët e shumtë që vizitojnë Korçën në çdo stin të vitit. Ata duan të shijojnë në të njëjtën kohë kulturën, traditën dhe risitë e bizneseve, që ka sjellë në mënyrë të larmishme Pazari i Korçës. Ky pazar ndodhet në zemër të qytetit të Serenatave, shumë pranë lagjeve të vjetra dhe atraksioneve të qytetit. 10 minuta në këmbë nga Parku Rinia, 5 minuta nga pedonalja e Korçës, 7 minuta në këmbë nga bashkia e qytetit. Kjo zonë tashmë ofron një larmishmëri shërbimesh turistike. Çdo vizitor mund të gjejë një gamë të gjerë produktesh në një hapësirë joshse të veçantë. Aty ofrojnë shërbimet e hotelerisë, restoranteve, bareve, kafeneve, produkteve artizanale dhe tipike korçare. Këto shumë shpesh ndërthurën në siklën e aktiviteteve të ndryshme të organizuara nga shoqata Tit Korça, e cila bashkëadministron së bashku me biznesin e pushtetin vendor. Googla.al